Surpriza që nuk pritej, Pirro Çako bëhet baba për herë të dytë. Një lajm i ëmbël ka ardhur nga jeta private e kantautorit shumë të njohur shqiptar Pirro Çako. Ai është bërë baba për herë të dytë pasi para pak javësh partnerja e tij ka sjellë në jetë një djalë të cilin prindrit e kanë pagëzuar me emrin Amadeus. Me siguri, ky lajm do të surprizojë jo pak njerëz pasi kantautori gjatë gjithë kohës përpiqet që jetën e tij private ta mbajë larg syrit të publikut. Amadeus do të jetë vëllai I vogël I Antoni, djalit që Pirro Çako ka nga martesa me soprano Informohun. Kujtojmë se para 2 vitesh u bëj ditur lajmi se Çako nisi një romans të bukur me një bionde të re në mosh, identiteti të cilës nuk është bërë I ditur. Aso kohë, kantautori vendosi të shfaqej në publik pranë të dashurës së tij, ku dukeshin mjaft të lumtur së bashku.